Kryetarja e komunës së Tetovës Teutarifi ka ndjekur për sa afërmi punimet që po zhvillohen në drejtim të hapjes së rrugës në bllokun 4 të lagjes Drenoc. Në këtë rrugë të një gjatësie prej 500 metrave dhe gjerësie prej 6 metrash, është parapar rregullimi i trotuarit në të dy anët e rrugës, ndriçimi publik si dhe asfaltimi. Në bashkëpunim të më shumë sektorëve të komunës, i kemi dhënë prioritet dhe kemi arritur që të bëjmë hapjen e trasës dhe në të njëjtën kohë edhe rregullimin dhe përfundimin e matutjeshëm. Punimet, siç e shihni, vazhdojnë me intensitet. Është fjala për rrugë me gjatësi prej 500 metrave, gjerësia e të cilës është 6 metra. Në të dy anët e rrugës janë të parapara trotuar, dhe pjesa e cila do të bëj rregullimin e pikave të lidhjes me ujësillës dhe me ndriçimin publik. Kështu që përgjithsisht edhe kjo pjesë e qytetit dhe këto vendbanime që kanë nevojë për një zhvillim infrastrukturor, u mundsohet ajo. Kështu që ne do vazhdojmë dhe kjo do të jetë një prej projekteve të përfundueme të tona. Ky projekt infrastrukturor realizohet me mjetet e buxhetit të komunës së Tetovës i parapar në pikën buxhetore të punëve intervente. Neve, kjo është pjesë e buxhetit të komunës së Tetovës, e parapar në pikën buxhetore të punëve intervente, dhe në atë rast, domethënë, ne kemi sasinë e mjaftueshme të mjeteve për ta përfunduar këtë, dhe kjo do përfundoj, mendojmë, mjaft shpejt. Edhe kryetari i bashkisë lokale të kësaj lagje shprehet i kënaqur me fillimin e punëve për hapjen e kësaj rruge. Me këtë rrugën që hapim tash këtu ne, jemi të kënaqshëm se u liruan pjesë e lagjes. Fëmija shkojnë në shkollë, nuk shkojnë në përbajt, nuk shkojnë në bata. Po, nuk e mjaftush me kjo, e më gradualisht, se për njëherë nuk bëndë kur gjo. Ajë djelë, si janë djelë, nuk e ndekë botën për njëherë. Po, ta si gradualisht, dhe përfundojmë këtë rrugë dhe hapëmi rrugë qera, të janë mas planë të urbanistikë. Për ndryshe, hapja e kësaj rruge ishte një kërkesë kahmoçme e banorëve të bllokut 4 të lagjes së Drenovecit, të cilët disa herë kishin organizuar edhe protesta dhe kërkesat e tyre i kishin adresuar edhe në komunën e Tetovës në takime që kanë realizuar me kryetaren e komunës, kryetarin e këshillit, si dhe udhëhecin e sektorit për tokë ndërtimore, rrugë dhe komunikacion.